Zotë Xhaferi, a kemi dhe një plaqë të dilëm nga kjo situatë? Ishu Shtaraku janë matës populore Jugoslave, më pas i asaj Macedonase, deputete një nga drejtuesit e ushtris qlirimtare komtare Talat Xhaferi, është njëriu emri i të cilit është i vetmi në listë për kryetar të kuvendit të Macedonisë, por kjo është komplikuar edhe për shkak të debatit të gjatë të kryuar, por edhe kundështimeve të lëvizjes Besa. Xhaferi është akuzuar nga kjo lëvizje si papërshtatshëm. Ka qenë ministër i mbrojtjes, pozita e cila po ashtu ishte kritikuar nga Macedonasit. Xhaferi thotë se është i vetëdijshëm për situatën e krijuar, por edhe i gatshëm për sfidat në terrene të vështirësuara. Nga përvoja parlamentare që kam, mendoj që do të jem në nivel të detyrës, siç zaten kam qenë edhe në nivel të detyrave paraprake që kam ushtruar dhe shqiptarët në praktik kanë pas mundësinë që të shohin edhe konkretisht, domethënë, angazhimin tim në ato institucione, në ato detyra. Si që dini, unë jam në mandatin e 5 parlamentar. A i thot se kjo është një sfid historike, por edhe rast për shqiptarët, nuk brengoset për akuzat në nivel personal. Me liqë me kushtetut, krye parlamentari ka kompetenca të gërshetume me institucionet tjera të pushteteve tjera, përfshi edhe institucionin kreu i shtetit, gjithësish kryetari i shtetit, si mbas kompetenceve në atë të drejtim është i dyti në nivel të shtetit, në situata kur duhet me zëvendësu njëri tjetrin. Dhe për këtë arsye, mendem që është aspekti politik i rolit politik të pozicionit krye parlamentar, mirë po tendenca e qasjes në aspektin individual apo personal, është tendenca e gabume. Zgjedhja e kryetarit të kuvendit të Macedonisë në rast se arrihet të jetë një shqiptar e bën këtë historike, por është edhe parakusht për zgjidhjen e krizës politike, apo edhe zgjedhjet e reja. Idros Eferi, Top Channel, Shkup.